Muzeu Ulqinit, vend ky i rëndësishëm për qytetin ton ku ruhen shumë trashëgimi kulturore, që sa kohë është duke u marrë me renovimin e disa pjesëve të brendshme dhe të jashtme të tij. Udhëheqësi i muzeut, Gazmend Kovaçi, tha se janë drejt përfundimit dhe se do të ketë shumë risi në përfundimin e punimeve. Me angazhimin e gjithë dhe mi fjalë janë bën disa përmirësime dhe është mirë se është hapur pavioni i arkeologjisë. Po kështu ka, është hapur edhe këj galerisë e artëve dhe të kulla, ko janë tani duke u testua dhe rryma brenda, por që është i aksesushen për vizitoret, dhe është në përfundim faza përfundimtare rrymes, dhe koleksioni i etnografisë tani është vendosur në një vend shumë të përshtash që mëse ka qenë pavionin arkeologjisë dhe e kemi me të sigur dhe me të mirë sepse është rregullu pjesa e depos e etnografisë. Edhe po kështu brenda etnografisë, ajo që ka qenë problemi më i madh që ka qenë rryma, është në përfundim. Do thotë rryma brenda dhe tani pritet që vetëm të jetë këto punët finale me banjët publike dhe me dyshemet e etnografisë. Kurse edhe pjesa e biletërisë e cila ka qenë për të mbyllur me xhama dhe jo është përfundu, dhe ngelet pastaj që të bëhen tani dhe aparaturat për një lloj aparature me cilësore cila mund të jetë ajo që të mund të quhet me barkod, që biletat jenë me barkod dhe ato duhen të bëhen në hyrje. Dyshim se jemi në përgatitje edhe të mozaikut, i cili është në fazën ti të konservimit edhe kemi të sistemum tani që do të prezentojmë në pavionin e arkeologjisë. Punet për këtë mozaik shumë transishem që është i lokalitetit e Kruçit, pa dyshim se duhet të vazhdojnë, për tani mund të jetë për të parë edhe mund të jetë detalet e tia, mund të jenë për të parë për vizitorët edhe mund të shohim se si e kemi në përgatitje. Pa dyshim punohet gjerë në ora 3 pas dite, orari i punës, do thot janar, shkurtë dhe mars, kurse nga prilli fillohet më orarin e zgjatun, edhe tani, si që shihni me qenë se është tani pas orës 3, do thot edhe gjerë në 3 është vazhdimisht, këto 3 muaj është orari i punës nga ora 8:30 gjerë në 3 për vizitorët. Po tani, çdo herë situata e vizitushmërisë, muzeut është në barët se sa është edhe vizitushmëria dhe numri i vizitorëve në qytet. Dihet se në qytet tani ka shumë pak njerëz, do thotë, dhe vizitor, mund të jenë shumë të rrallë vizitorët e cilët i kemi në Ulqin dhe po në këtë periudhë ato që janë nuk e lënë pa vizitu muzeun, me qenë se pavarësisht se shumë pak numri i vizitorëve në qytetin tonë tani, se dihet se sa kemi vizitor, por që këto janë si thosh një nëse është, do thotë, ai është interesum që ta shohë se për atë zgjidhje dhe këtë periudhën që nuk ka shumë njerëz sepse është interesum që ta njoh vendin, por që shumë pak kemi vizitor, më qenë se edhe në qytet di se sa është numri, do thotë, i vizitor. Në muze dhe në galeri, a do të kemi, jemi mësuar të shohim edhe ekspozita të ndryshme dhe gjëra të tilla, por gjatë kësaj periudhe a do të ketë ndonjë gjë të tillë? Për muajin maj janë jemi në përgatitje të një ekspozite për muajin maj, por që do të angazhohemi që të kemi edhe në muajin prill, ditën e lokaliteteve arkeologjike dhe të monumenteve kulturore, një fest apo një shënim date që kryesisht kur kemi pasur mundësi vazhdimisht e kemi shënu, edhe këtë prill në qoftë se kemi mundësi, besoj se do të shënohet edhe data e lokaliteteve edhe e monumenteve që është në gjysmën e parë të prillit. Këto punime kanë qenë jetike, sepse kanë të bëjnë me konsolidimin fizik të ndërtesave ku janë të vendosur këto koleksione. Rregullimi i vitrinave të etnografisë, po kështu jep një mundësi me të dinjitetshme për mbrojtjen fizike të artefakteve që ekspozohen aty, si dhe për komunikimin më të mirë me këto, si në aspektin e informacionit edhe të ndriçimit edhe të formatit të prezentimit. Do të thotë ajo që pritet të jetë, nuk me pëlqen edhe kjo fjalë risi, se ne jemi të
vedishëm që duhet të kemi vazhdimisht një konsolidim të prezantimit sa më të mirë dhe ajo është si thuash një dakord se duhet të themi risi, po ideja është kështu që të kemi një prezantim sa më të dinjitetshëm dhe kjo është veprimtaria e muzeut që do të thotë nuk është se kemi ndonjë risi që të bëjmë ndonjë thyrje të koncepteve të muzeologjisë në këtë kuptim e pata fjalën, por që do të kemi një prezantim të konsoliduar edhe më të plot me informacion, kurse risit nuk mund të pritet me këtë fazë investimesh nëse flasim për risi në një kuptim që të kemi një përshkallëzim të formatit të prezantimit që padyshim është i pafundëm në ide dhe në mundësi. Por në atë formë klasike të prezantimit të artefakteve të muzeut, që do të thotë ajo metodë klasike ose formë klasike, do të kemi të avancuar shumë më tepër informacionin që do jepet për to, ambientin shumë më i mirë ku prezantohen edhe lehtësia dhe siguria tyre si për mirëmbajtje, ashtu edhe për mbrojtjen e tyre.